di edhe qarkullon akoma në Google, lamet që dikur keni patur një mosmarrveshje me Flori Mumajesi nga një bashkëpunim, kaloi në një çështje që u zgjat. Sot haruani marrëdhënie pasi është zgjidhur ajo gjë? Po. Keni marrëdhënie. Ne kemi marrëdhënie, flasim shumë mirë me njëri tjetrin, kemi madje për shumë gjëra të njëjtat mendime. Kështu që sepse në momentin që është publikuar si lajm dikur, njerëzit e kanë marrë këta nuk flasim më, këta urren, po u pan më këta të dy, kush e di ç'ndodh, më than kjo është arsye pse unë bëra këtë pyetje për të sqaruar që gjërat janë sistemuar dhe vazhdon të bëhen në mënyrë të mirë. Po, madje edhe lufta që u bë atëherë në media dhe përpara gjykatave, u mbyll, domethënë me mirëkuptim. Me mirëkuptim, po.